E vrau shoku I fëmijërisë. Pak para ekzekutimit, viktima në Elbasan publikoi foto me autorin e dyshuar. Kjo foto që po shihni mendohet të jetë kryer disa çaste përpara se Florian Lamçë të vritej nga një person tjetër I dyshuar, Sokol Sanxhaklari. Kjo foto është postuar nga viktima në Facebook ku dy personat shihen mjaft afërt me njëri tjetrin, teksa I shkruan: "Ky është shoku im I fëmijërisë Sokol Sanxhaku." Florian Lamçë është një emër I njohur I policisë pasi ka qenë I skeduar për plagosje. Po ashtu vllai Lamçë Sol ndodhet në burg duke vuajtur dënimin për vrasje. Në vitin 2011 ai vrau pronarin e disko tekilës Almir Canin. Po ashtu Florian Lamçë dyshohet të jetë përdorur edhe si vrasës me pagesë nga grupet kriminale të qytetit Elbasani. Dyshimet e para të grupit hetimit janë që ngjarja të ketë ndodhur për prishje të pazareve të drogës.